Allahile ti njeri a pi sheh. Ka dal, ka dal, krejt e në binar i kom qitë. A të kom thonë, të na vini rahatohen. Mirë bre grue, mirë është, po kisha thonë, me ju folë pak ma butë. Se ka një here fort po ju vërtet e pasha zotin, kur po të shohin ty, met po dunë me lone, gjynah po më vjen prej tyne. Jo ty be o njeri ma butë hiç nuk ban. Unë e kom për ta nuk e kom për veti, se ty be m'i lon këta muharlit mes vet halli. Po këta respektin p'i kthejnë nënçmim. Kot nuk kanë thonë i çon me i gisht të parët kanë thonë se një ul me dhetë. Ja ti njeri lema mu atë punë ti mos baj gajle. Ja, për një me mirë e kije. Se teri ju the ti, Kush nuk lujke veni, hisha, dalsha, si mos me konë hiq. E une kur jam konë i ri, po tonë na të rritë besa, kur hike i vjetri në, tonë n'komë e kemi prit, unë gjunë kush s'ka nejtë. O ti njeri, hajde këta, apet mirë, po këto të rejat nuset, këtyne duhet me shtu gazepin, se ty be, Shkoi nusja në opqinë me bujt pa ditë robt e shpisë, u çu erdh Miki na boni prroll. Edhe fajin ma lan mu ja aty be. Duhet m'ju kap dizginat pak të rejave se mes vet. A pasha zotin mirë ja ke bo se pe që e arti ja ke thy pak tehe. Se kjo për toke nuk preke. Unë nuse me shkollë kishe Tonë velole në ka bo. Hajt ti njeri mos baj dert se jam unë, edhe këta qes n'binar avash avash. Po, atë ditë që kem tu bo muhabet që dashta me të kallzu e na nalën muhabetin. A din, dashta me të kallzu, po... Kallzo bre grue se pej asaj dite mu ka bo marak me ditë për çka pate me folë. Edhe mos, mos u tut që idhnohna unë për atë punë. Veç kallzom se u burri i yt jam. Po ti njeri, a din ti je kon i martum. Edhe unë jem kon e martune. Ty të ka dek gruja. Edhe mu më ka dek burri, o ti njeri, ka dash zoti madh, deri që aty e kanë pas vaden, po s'o konë kismet me nejt ma gate, mirë kanë thonë, i dekmi me deke me i gjalli me gjallë, po dashta me thonë asi, kur jom konë unë, atje te burri, atje te burri, E çka bre me atë burrë? Kallzom, a jemi marrë vesh na që mos me përmen as ti burrin tënd, as unë gruen teme. E çka u bo tash? Shka ki që pe kcen hide? Unë sen s'pe të them, unë kur pi msheli sytë nuk pi shoh burrin. Ti si pi mshel sytë, pi sheh grun tone, edhe atë ditë ki fol, ki kallzu, boll rond e boll mërzi m'ka ardhë jo njeri. Po, Po vallahi, s'pe di shka me thonë, ndoshta me të kallzue se kur jam kon unë te burri... Oj, zoti shpis! A jeni kësajte? O, që më gore, po ku ja qillove tash me ardhë? Po, gjësh? A ke mujtë, që si je, si je? A je mirë? Po, bre mirë, që si je? A po më në mohash? Po, more, po, a mujtë e ti? Shëndetje si je, a je mirë? Mirë. Fole, babgjysh. O ti njeri, kush është tash kë? Ky është nipi jem, djali i Remzis. U shkue që atje në Gjermani, ko moti, e që të ku ardhë. Babgjysh, jam paska rrallu gurbeti, unë e këto nuk pe njoh s'e pasna pa kurrë. Kjo bre nipi jem është gruja jeme. Jom martu që nja 2-3 javë. Ko, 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 qa paske bo, babgjysh? Fort e ke dash gjyshen bre babgjysh. E paske bo bërllak që ka ke martu bre babgjysh. Po bre mos kukate me një lëzia Allahile. Po qove shkojmë te Remzia se janë mërzit për ty. Se te ke rritë, te ke bo burrë, ane, ane me burrë me mjekër. Që baba, babgjysh, nuk kemi pas mjekër e ti me mjekër. Qyr ja znoshkën, qyr ja, po këto kush ta ngjiti këto? Qu shkojmë te Remzia?